pas një viti bashkjetes me burin e dytë fëmijët me thonë, nan nuk ashtë për ty, fol me të endahuni si njerëz. Ti ke nevoje për qetesi e mirë kuptim, ati nuk i duken kërkun ti pare të njerëjut familja. Përshëndetje. Nuk di në ka të dytë si historia ime, me gjithate vendosa me u shprej me ju pasi ashtë mënyra ma e mirë me e lehtesu sa do pak veten. Shpesh herë njeri ju kur kalon një disfate thua kaq ishte e mbaroj. Them kështu pasi ish burin që mora pas 3 vitesh martese shfaqi vesin e lojrave dhe pijes, si të mos mjafton të nisi dhe nga tradhtite. Kush mendon që për hatër të femijeve duhet të durosh ashtë gabimi më i madh, pasi vesi del me shpirtin. Dy djem si drita mi fali Zoti, i rita me përkushtim e me pas emigrova për të siguruar të ardhmen. Pas një divorci në vendlindje e pas 5 vjetesh divorc vendosa të rindërtoj sërish gjithë në time, pa ju trazuar jetën femijeve të mi. Mire po për fatin tim të keq edhe i dyti që besova se ishte i duhuri, pine kryon debate pa lidhje. Pas një viti bashkjetes me burin e dytë fëmijet me thonë, nan nuk ashtë për ty, fol me të endahuni si njerëz. Ti ke nevoje për qetesi e mirë kuptim, ati nuk i duken kërkun ti pare të njerëjut familjar. Se di në do kem qetësi ndonjëherë në gjithë këtë situate, me kanë e bere keta njerëz pa dëshire për jetën, me vjen turp nga njerëzit, familja ime, të afermë e ata që më njohin. Pas shumë kohësh që mora vendim të kem dik afër, më doli më keq nga çfarë isha. Nuk besoj me të këtë njerëz familjare e të rregullt në kohët e sotme, asnjëherë nuk besoj që njeriu i mirë ka fat e vlerësohet. Ajo që po më shkateron është autoriteti djembe, nuk di si u abere këtë gjë. Ju faleminderit shumë si redaksi për mundësinë e komunikimit, jeni kthyer si psikologe për në. Respekt.